Përshëndetje miq të nderuar të ora 24.tv dhe almakos.com. Jemi edhe në një podcast tjetër ku do të flasim për zhvillimet më të fundit në vend, siç është edhe vendimi i fundit i gjykatës kushtetuese për shfuqizimin e balancuesit. Kam në studio zëvendës kryeministrin, zotë Jarben Fetaj, zotë Fetaj, mirë se erdhët në studion tonë. Mirë se u gjeta, faleminderit për ftesën. Kënaqësi edhe për ne. Futemi direkt në temë. Vendimi i gjykatës kushtetuese erdhi. Ka komente ndryshme, ishte një vendim i cili priteshte që të vjen, mirë po me gjitha të kishte pak rezerva se nuk do tjetë i kësaj forme. Çka do të thotë për ju si qeveri një vendim i tillë, sidomos si partner shqiptar në këtë qeveri? Para se të futem të interpretimi i vendimit të gjykatës kushtetuese, duat ja pak background për shikusin tuj. Tash duhet kujtojmë kur flasim për gjykatën kushtetuese disa gjëra. E para është ajo që kemi thënë në vazhdimsi, jo vetëm ne, por edhe të gjithë miqt, partnerë ndërkombëtar të vendit tonë, se drejtësia në vendin tonë gëzon shkallë besimi prej vetëm 2%. Kjo gjykatë kushtetuese asnjëherë nuk e ka dëshmuar se është më e besueshme se cilado gjykatë tjetër. Kjo gjykatë është po ashtu e politizuar, njëjtë siç janë çdo gjykatë, çdo prokurori, çdo instancë e këtij vendi, të cilat janë të kapura nga parti që ishin në pushtet deri më tani. Vetëm duat kujtoj disa nga emrat e antarve të gjykatës kushtetuese të cilet e kanë sjellë këtë vendim, aty keni parasysh që keni një Ana Pavlovska-Daneva, të cilën mund të mbani mend si deputete LSDM-s. Të gjithë gjykatësit e kësaj përbërje janë gjykatës të cilet janë vendosur aty në periudhën 2018-2023. Kush udhëheq me vendin në periudhën 2018-2023 është koalicioni SDSM-BDI. Aty i ke po ashtu disa emra të tjerë që janë njerëz të afërt me pushtetin që është largu, të cilët kanë mbajtur funksionet caktuara në përministrit me të cilët ka udhëhequr BDI-ja dhe ka udhëhequr edhe SDSM-ja. Kemi emra si Nasër Ajdari, Tatjana Vasiç, Fatmir Skënderi, e kemi një Osman Kadriu, ta shpahyn përgjësime, për shumë prej tyre kanë bajtur funksione në Ministrinë e Drejtësisë në kohën, disa prej tyre spaku, në kohën kur aty ka qenë Ministër Blerim Bexheti. Kur dalim të Blerim Bexheti, ju kujtohen përgjimet e bombave të ish-krye ministrit Zaev, ku një prej tyre dëgjohej Blerim Bexhetin në cilësinë e ministrit të drejtësisë duke biseduar për emërime politike të gjykatësve të prokurorëve dhe në një bisedë flet me Musa Xhaferin si zëvendës kryeministri në atë kohë, edhe i thot hajtë se për një gjykatës më shumë më pak nuk do hym në xhenet. Dhe e dim se kështu ka funksionuar. Këto gjykata, kjo prokurori janë që të gjitha produkt i pazarëve politike, i ndrimove të favorëve, po ta emëron një prokuror si PDI, ma emëron një prej kuotës tane si VMRO, edhe e kemi dëgju, e kemi pas, e si janë blerë, faktikisht pozitat, dhe janë këmbyer pozitat midis partive politike që kanë gjenë në pushtet në periudhën ku ka qeverisur PDI-ja. Tash, kur dalim të balanceri dhe vendimi ishte i pritur, nuk kam pritur do një vendim tjetër, ashtë ma tepër, kur dhjet që me strategjin e re për reformë të administratës publike të vitit 2023 ka pas dakorsim, konsensus, midis SDSM-s dhe BDI-s, se balanceri duhet të hiqet. Unë i kam këtu me vete dhe duhet të më tregoni se ku është kamera juaj, nga e cila drejtohet. Kamera po përball, nëse... I kam këtu, do më thonë, kërkesat për opinione, mendime që janë dërguar nga propozusi i strategjisë së re për reformën e administratës publike në ministrit e qeverisë paraprake, dhe letrat e ministrave përgjithësisht, të cilët që të gjithë një zëri e kanë miratuar propozimin në kuadër të strategjisë për reformën e administratës publike për periudhën 2023-2026, heqjen e balancerit si propozim prej kryesorëve që ishte aty. Këtu e keni, nëse kamera e kap, pëlqimin nga ish-ministri jashtëm Bujar Osmani, ka thonë ta hekim balancerin. Këtu e kam pëlqimin pak ma të zgjeruar, me ma shumë argumente, nga tre faqe argumente, vërejtje në përmbajtje të strategjisë, por askundi kundërshtim të balancerit nga ish-ministri i financave nga radhët e BDI-s Fatmir Besimi. Këtu e kam një mendim tjetër, po ashtu nga, do më thonë, njerëzit e BDI-s,
që është nënshkruar nga ministri Kreshnik Bekteshi. As një kundërshtim për sëri për balancerin. Ta hekim balancerin. Kjo janë 2023-ta. Dhe në fund e kam edhe mendimin e ish ministri të drejtsis, ish bashkëpartijaku tim, ta di më pjesë e frontit evropian, Krenar Loga, i cili po ashtu ka dorëzuar tri faqe arshitim, rrëth opinionit të ti, po ku askundi nuk e ka kundërshtuar heqen e balancerit. Pra, kthejmë të ajo që e thashtë fillim, ka pas konsensus ndërmjet partive që ishin pjesë e qeverisë që sa po është larguar, për heqen e balancerit në kuadrë të reformës, të strategjisë për reformën në administratës publike. Ne, si qeverisje e re, si koalicion vlenë, kemi pasur një dakordim për të gjetur një zgjidhje që eliminon mangësit, problematikët, abuzimet dhe mungesën e efektshmërisë së balancerit si mjet. Kemi thënë se balancerit do zavendësohet me ligj për përfaqësim të drejtë dhe adekuat. Ky ligj është më thuajse në fazën finale. Është në duart e grupit ton parlamentar dhe shumë shpejt do fillojmë nga java arshme, besoj, do fillojmë me debate publike, sepse vlerësojmë se parlamenti duhet të jetë barë si këti procesi, mos të ngutime me një zgjidhje të vendosur shpejt e shpejt nga lartë, po të ajapim deputet vendor, konsultohen akademik, të konsultohen profesor të drejtës administrative, drejtës kushtetuse, dhe të gjindet një zgjidhje ligjore, është më rëndësi theksohet, për zbatimin e parimit të përfaqësimit të drejtë dhe adekuat, siç është i formuluar në amandamentin 6. Kush e ka përpiluar atë ligj, sipas thonë që është në duart e deputetëve, ai do të jetë si draft, do të jetë i gatshëm besoj. Drafti është i gatshëm që më tepër se 3 vite. Draftin e kam përgatitur unë me ekspert nga rajoni. Është i njëri draft për cilin sot zoti Sela tha se e ka përgatitur Alianca për shqiptarët, kur ai ka qenë kryetar i Aliancës, dhe kur thotë sipas tim, domethënë po citoj zotin Sela, tha që kemi përgatitur duke i angazhuar ekspertë të huaj, mirë po nuk e kemi dorëzuar për shkak se ka pasur edhe disa mangësi. A është i njëjti ligj, a është ligj tjetër? Totalisht e pavërtet që ka pas mangësi, nuk ka pas vullnet politik për ta shtypur përpara këtë ku. Në kohën sa zotin Sela ishte kryetar i Aliancës për shqiptarët, autorsinë e këtij projekt ligji e marr unë, i kam edhe dëshmitë me email, këmbimet me ekspertë, verzionet e ndryshme të këtij projekt ligji i cili ka ndajtur në sirtar për arsye që i din Zjadin Sela për vite me radhë dhe tash i kujtohet se aje ka pas një draft të cilin e kam përgatitur unë bashkë me ekspertët dhe me qendrën analitike të partisë dhe të cilin e kemi përmirësuar, kemi konsultuar ekspertë të drejtës administrative civile nga vendi jonë dhe tash si që thashe kemi më thujse final të gatshëm për konsultime publike me ekspertë në shoqëri civile. Si draft, projekt ligj, kur e tham draft, mos ke shkuptoni, është projekt ligj. Projekt ligj, okay. Ashtu i thuhet terminologji. Tamë, çka deshta të potencoj? Në regull, a mendoni se me një propozim ligj, qofta i edhe më i përsosur, dhe më thonë që dhe të vje, do të mund të kemi përfaqësim të drejtë dhe adekuat të qytetarëve maqedonikë, kryesisht të shqiptarëve? A nuk do të ketë pengesa tjera përsëri kushtetuesja që shkase tjera kushtetuesja që asesi. Duhet të kthehemi përsëri një hap prapa, edhe të sqarojmë edhe disa gjëra ku ishin problemet me balancerin. Problemi më i madh me cilin njihet thuajse çdo qytetar i këtij vendi është problematika e deklaratave të rrënjshme të përkatësisë kombëtare, ku një maqedon ka shkuar te noteri, e ka plotësuar deklaratë edhe e ka dhënë vendin e punës të shqiptarit, turkut, romit e ku e dion. Se kemi probleme të theksuar në përfaqësim jo vetëm për shqiptar, ka te romë tash gjendja edhe më keq. Faktikisht balanceri apo parimi i përfaqësimit drejt dhe adekuat nuk ka funksionuar. Pastaj kjo lejon dalte probleme të tjera. Tash ka pas balancer për ta zonën Akademinë e Shkencave dhe artëve të Maqedonisë, ku është, domethënë prej më tepër se 60 punëtorë është vetëm një shqiptar aty, pa hyrë detaje, se nuk du ta etiketoj apo ta përmend personin në fjalë me emër mbi emër, se nuk është e rëndësishme, po aty është vetëm një shqiptare. A ka pas balancer për te ta zonë agjencioni i filmit Maqedonisë Veriut? Zero shqiptar kemi aty. Zero përfaqësim shqiptar. A ka pas balancer dhe parim të përfaqësimit drejt dhe adekuat për te Tigrat? Zero shqiptar përsëri. Sa vite ekzistojnë Tigrat. Tigrat kanë marrë pjesë në lloj-lloj operacione jashtë vend Kosovë, e kështu me radhë prej protestës të 81, asnjë shqiptar nuk është gjetur kurrë në historinë gati 40 vjeçare të këtij institucioni, më tepër se 40 vjeçare, që pas ka plotësuar kriteret për të qenë pjesë e këtij njësiti. Madje skandali skandaleve monument qeverinë e kaluar kur del ministri i brendshëm Spasovski,
në kratë ti, për mnogët e ka zëvenës ministrin e BDI-s Bushin, edhe thotë nuk u gjetë as një shqiptar që din notë. Pra ndaj nuk kemi shqiptar të rekrutuar kësa e radhe në konkursin për antar të njësitit të elitar të tigrave. Ky është një skandal që tregon se me pjesëmarrjen e tyre në qeverisje, ata kanë legitimuar shkeljen e përfaqësimit të drejtë dhe adekuat si parim kushtetus. Vendimi i gjykatës kushtetuese prek çështën e balancerit. Nuk e prek nëse e lexoni kumtesën që është lëshutje dhe vendimin, nuk e prek thelbin e çështjes që është se prej marrëveshjes së Ohrit dhe amandamenteve të ndryshme të kushtetutës si pasojë marrëveshjes së Ohrit, parimi i përfaqësimit të drejtë dhe adekuat të kombëve të ndryshme që e përbëjnë këtë shtet është parim kushtetues, është obligim kushtetues. Në këtë drejtim mund të interpretohen disa drejtime. Një është pjesë e zgjidhjes ligji për përfaqësim të drejtë adekuat që po e përgatisim ne, që kemi përgatitur ne dhe po fillojmë konsultimet këtë fazë, dhe e dyta është edhe të intervenohet në këtë ligjin të cilin e ka prek gjykata kushtetuese, që është ligji për punëtorët në punësit e administratës publike. Zgjidhje të cilën po ashtu e kemi diskutuar me partnerin e koalicionit, është hajde shohim shembuj tjerë. Man ka shumë vende në botë ku ka parim të përfaqësimit drejtë dhe adekuat. Unë Belgjikë jam rrit. 35 vite kam jetuar në Belgjikë. Belgjikë ka parim të përfaqësimit të drejtë të tre grupeve që përbëjnë. Që nuk është si pjesë përbërëse e kushtetutës, por që rregullohet me ligje? Ligj, natyrisht. Askund nuk përmendet në ligj se si rregullohet më punësimi në çdo institucion publik veçanërisht. Aty në Belgjik, mirët parasysh, regjistrimi popullsisë, datë në një soj, do mirët për bazë, regjistrimi popullsisë, përqindja me cilën duhet të përfaqësohen bashkësitë të ndryshme në institucionet publike, është bazuar në regjistrimin e popullsisë. Edhe kjo, na mund sot dalë të një hile tjetër, se me regjistrimin e popullsisë, na kemi kundërshtu edhe metodologjin, po edhe lojrat politike që janë bënë atku. E mban i mend se kishte në regjistrim të popullatës rezidente dhe asaj jo rezidente. Përveç asaj, regjistrimin e fundit po. Përveç asaj, këta i futën edhe 170.000 njerëz prej burimeve administrative, sepse nuk pas kanë arritur të evidentojnë. Përveç asaj, e ndalën edhe regjistrimin në mërgat, kur e panë që po arrijet numri prej 250.000 koçitën, me dy kam koçitën, e ndalën procesin e shkelën ligjin faktikisht për regjistrimin, regjistrimi kishte filluar zyrtarisht, këta e ndalën, nuk i nxorën njerëz në teren, për ta sabotu procesin e regjistrimin diaspor, edhe për të krijuar më dyshje dilema në besueshmërinë e procesit, unë kam qenë mërgat atë. E di çfarë hovi kishte për të regjistruar njerëz. Në momentin që këta koçitën me dy kam për të kryer shërbim partnerit koalicionit, siçi kanë kryer në kohën e Gruevskit me prishjen e regjistrimit paraprak, u prish procesi. Regjistrimi në diaspor dështoi, na e dim, që kemi shumë më shumë se 250.000 shqiptarë. Jo shqiptar, po shtetas të këtij vendi. Mos tom shënja 5-6 vitet e fundit mos kanë ikur dikon te 100.000. Po ka thonë vetëm kryeministri i tyre që ka thonë 700.000 na kanë ikur, ka thonë 10 vitet e fundit. Tash ne kemi 250.000, edhe tash hilja këtu është për t'ju mundsu, do të them palës tjetër, thirrën në këto numra rezident, jo rezident, një numër më të vogël në diaspor, kur dihet fare mirë se shumica e njerëzve tonë në diaspor janë shqiptar. Çdo ditë shqiptar sot, me cilin do numër, me cilin do statistik, dihet se jeton jashtë vendit. Kemi numra për Kostivarin, kemi numra për prej nga avion. Edhe hili është që tash këta thonë, hajde ta marrim për bazë vetëm popullatën rezidente, ajo jo rezidente nuk duhet merret para asaj. Ata ulet përfaqësimi. A ona jam shembull konkret që popullata rezidente paska drejt të punësohet. Edhe të kthehet të punon këtu kur krijohet një mundësi për të kthy, edhe për të dhënë kontribut. Kam qenë siç e thash 30 vite jashtë. Edhe faktikisht është e drejtë imja kushtetuese të zënia vend pune këtu kudo që mund të më thonë të kualifikohem edhe kudo që e vlerësoj se mund të jap kontributin. Vërejtja kryesore e opozitës, por sidomos edhe ajo që shihet në vendimin që ka publikuar kushtetuesja, është se goditet pak edhe përkatësia etnike në vendimin e gjykatës kushtetuese. Sa mban kjo sipas jush, pasi që në rregull në dokumentin zyrtar të kushtetueses duken qartë në vizuara këto gjëra, mirë, po sa në realitet preket përkatësia etnike dhe nuk do të figuroj vetëm si ndjenjë, siç potencohet në dokumentin zyrtar. Këtu unë nuk flas për përkatësi etnike, flas për përkatësi kombëtare. Ne jemi komb me kushtetutë. Nuk do të flasim si etni, por si komb.
Te kjo shështje, e thash më herët, nuk prej këtë parimi përfaqësimit drejtë. Në çdo gjë në shtetin tonë, në kushtetutën tonë, është rregulluar sipas frymës së marrëveshjes së Ohrit, që është dokument kornizë i cili parasheh dhe organizon ndarjen e pushtetit, të ndikimit në shtet, në burimet e shtetit, decentralizim të komisive që e përbëjnë këtë shtet. Prandaj kjo nuk ka se si të prej këtë nga asnjë vendim i gjykatës kushtetuese. Vetë kryetari i gjykatës kushtetuese tha kjo nuk e prek për parimin e përfaqësimit drejtë adekuat. Pastaj te çështja e interpretimeve të ndryshme të deklaratave të përkatësisë, ka interpretime ndryshme varësisht nga pozicioni që ke në sferën politike. Tash disa mund thonë që kjo është çështje subjektive, se sot mund të jesh shqiptar, nesër ndjehesh maqedon apo turk, ku ta di. Kjo është një palavër e llojit vet. Ka përvoja në shtetet e Këshillit të Evropës, kemi rastin e Kroacisë, se ku ta diun, kemi pas rastin edhe në kuadrin të Jugosllavisë, unë më mend shumë mirë, ti fëmijë që shkruan të shtetësia, komësia. A e mend edhe ti? Me shtetësi kemi qenë Jugosllav, me komësi kemi qenë shqiptar. Unë nuk i mbaj mend bash, mirë se jam pak më i ri, mirë po 80 jam, edhe e mbaj mend, edhe atë periudhë mbaj mend, se kam edhe certifikatat asaj kohe, kam certifikatat linjës së parë, kam ashtu ishte organizuar, edhe ashtu është organizuar në shumë vende tjera. Tashu përsëri ka pas një hile. Ish ministri i drejtësisë nga ish bashkëpartiaku im, Krenar Loga, sa ishte ministri i drejtësisë, unë i pata thonë. Takoj e Këshillin e Evropës, edhe ata do ta gjejnë një metodë për të figuruar përkatësia kombëtare në dokumentet e ekstraktit e gjendjes civile. Ka shkuar, ka thonë, po ka zgjidhje, ja përvoja kroate, ajo kështu e majmë, ato dokumentet që i panë zera tërë. A i gabojnë hapa. Ja huqi me afate, ja huqi edhe gjykata kushtetuese ju kap në procedurale. Në më thon. Po ishin çështje në çështje teknike me sa e men. Jo në përmbajtje. Mund është e mundur. Po ishin çështje teknike. Edhe çka bën ata u tërhoqën për asaj iniciative edhe e lan komplet. I pa nxjerr do fleta pa të mush një dhomë me dokumente të tjera, duhet bien edhe këto nëse ka rrota apo pse nuk e rinisi përsëri. Shtrohet pyetja. Çka më ti? Me cilën pjesë? Me pjesën, me vendimet e gjykatës kushtetuese, me përfaqësimin e drejtë adekuat, edhe kështu me radhë. A do të jetë, a do të mbetet më temë diskutimi kjo që tash ti po e luaj atë rol cilin e kam, neutral, as me qëndrimet e juaja, as me qëndrimet e frontit. Thjesht, ne si qytetar kërkojmë të kemi në radhë parë stabilitet në qytet, por edhe përfaqësimi i drejtë adekuat, çështja e përkatësisë, përdorimi i gjuhës edhe kështu me radhë, janë të gjitha ashtu siç na takojnë edhe me drejtat ndërkombëtare, konventat ndërkombëtare, por edhe janë apo të drejta elementare njerëzore që vështirë se mund t'i mohojë dikush. Si mendoni se nuk do të ketë një farlloj hamullie më e madhe në opinion edhe nuk do të jetë tabu temë më tutje kjo? Po duhet të sqarohet edhe një gjë këtu. Këtu nuk bëhet fjalë për marrëveshje apo traktate ndërkombëtare, konventat ndërkombëtare. Hilja te vendimi. Jo, po thash këtu si sa ti se për shkak se çfarë duhet të përdorun, është drejta ime garantuar edhe me rëndësi, shumë rëndësi. Është sqarohet këto, që hilja që është bë, si të interpretimi i çështjes së balancerit, ashtu edhe të interpretimi që është kërku nga Komisioni i Venecias për ligjin për përdorimin e gjuhës me që e përmendat, janë bërë në kuadër të kornizave ekzistuese të Këshillit të Evropës për mbrojtjen e pakicave. Na nuk kemi pakicë. Marrëveshja Ohrit edhe kushtetuta jon e rregullon, siç e thash unë, ndarjen e pushtetit real në shtet dhe menaxhimit të shtetit midis komësive. Dy mëmaja dihet cilat janë, të tjerat janë shumë më të vogla. Ato janë pakicë, ne llogaritemi si po ashtu. Ne nuk kemi pakicë, ne jemi komësia e dytë më e madhe në këtë. Bile që janë 22 vjet jemi si 20% nëse s'ka bojë ose po. Po ashtu na kanë. Ashtu na kanë lënë neve BDI-ja me zgjidhje gjysmake që kanë bënë gjatë tërë historisë tyre në qeverisje me kompromise për mendë regjistrimin e popullsisë. Balanceri është po ashtu një farë kompromis gjysmak që e kanë bërë, një farë zgjidhje gjysmake. Ka ende ligje më në vendin tonë që përjashtojnë institucionet caktuar në sektorin e sigurisë nga parimi i përfaqësimit drejtë adekuat. Tash kushtetuta thotë për vlen, domthonë e kemi për bazë të rregullimit të shtetit, të administratës publike, parimin e përfaqësimit drejtë adekuat. Ka ligje në sektorin e sigurisë që thonë nuk vlen te agjencioni për inteligjencë, nuk vlen te ushtria, nuk vlen te ajo. Tash si mundet një ligj ta sjell të bie në kundërshtim direkt brutal me kushtetutën dhe deri më tash askush nuk ka ngritë këtë çështje. Edhe kemi arritur në situata ku kanë thonë te tigrat s'ka shqiptar se s'di not, jemi me zero, po punë e madhe tek e fundit, sa aty nuk vlen parimi përfaqësimi drejtë adekuat. Kjo është leju me, më thonë, sjelljen servile
të bashkimit demokratik për bashkimit demokratik për integrim për 22 vite me radh, përmenda shumë raste, ka dhe raste tjera, raste motume politike, ku ta diun me 10-ra, 100-ra shembuj mundëm mi përmend këtu, po nuk po hym në më tepër detaje, që dëshmojnë që çdo gjë ka qenë zgjidhje gjysmake. Ligji për gjuhën shqipe po ashtu, edhe pse ka qenë një avancim, përsëri është zgjidhje gjysmake. Çka thotë kushtetuta? Gjuhë zyrtare është maqedonishta. Po ashtu gjuhë zyrtare është një gjuhë që flitet nga spaku 20% e popullatës. Sot, para 20 viteve, pas 20 viteve nuk mund ketë gjuhë tjetër që flitet nga më pak, nga më shumë se 20% e popullatës. Aty janë gjuha shqipe. Me insistim tonë, madje kur e sellum ligjin për përdorimin e gjuhëve, e vendosëm klapat gjuha shqipe që dihet. Po pastaj aty janë bërë disa gjëra në ligj, të cilat pastaj i kanë mundsu palës tjetër, SDSM-s, që ta merr atë ligj, ta dërgojnë në Komisionin e Venecis, edhe madje kur kanë shkuar për ta mbrojtur këtë ligj, në ato dispozita që janë kontestuar nga Komisioni Venecias, në një vlerësim që janë totalisht opinion politik. Ata thonë, na nuk kemi të thirrur për ta vlerësuar kushtetshmërinë e ligjit për përdorimin e gjuhëve të Maqedonisë së Veriut. Na mund themi se është problematike në aspektin buxhetor, sepse përkthimi kërkon mjete, e ku ta dijon disa gjëra që janë vlerësime pa hyrë. Resurse njerëzore dhe materiale. Po natyrisht, po ajo është një drejt kushtetuese. Çdo e drejt kushtetuese kërkon mjete për të zbatuar. Edhe një drejt kushtetuese nuk mund shkelet nga një logjikë, domethënë makroekonomike. Po këto drejta kushtetuese kërkojnë, se tash ju e përmendët edhe vet, shkon në Zvicër ke sistem që apo folet më shumë gjuhë, përkthehen më shumë gjuhë këtu. Shkon në Belgjikë, mos flasim më për Belgjikën, që është ashtu. Në Francë, Itali, gjithkohë kanë, Austri. Atje mendoj që ato nuk janë më pak të mençur se ne kur i kanë parashikuar këto drejta, i kanë garantuar duke e vendosur në llogari edhe çmimin se sa çfarë kosto kanë ata. Tash ti vjen e radha një vendim tjetër. Po. Për dua ta specifikoj, të flasim pak më herë më specifike për çështjen e gjuhës. Po. Nuk e dim se si do të jetë vendimi, nuk mund ta gjykojmë paraprakisht, por nëse supozojmë që do të hiqet, kishte kritika në vendin ku jeni ulur ju, një javë më parë ishte nënkryetari i BDI-s, zoti Arber Ademi, edhe tha se biles tha nga duke akuzuar ju si vlen, se than haj se punë e madhe vetëm 3-4 nene do të hiqen edhe kështu me radhë. Ju citoj dikon nga vlen. A mund ndodhe kjo dhe cilat jenë pasojat për kësaj nëse ndodhe? Më shifni, përsëri një hapë mrapa. Si që thash, ne miremi në baza ditore me dëmat e qeverisjes 22 vjeqare të BDI-s. Në punët që ata nuk i kanë kryuar edhe i kemi trashiguar të gjitha mangësit që i kanë lënë për shkak të zgjidhjeve gjysmake, kompromiseve të dëmshme që i kanë bërë përsa i përket interesit kombëtar. Në vazhdimësi, për 22 vite me radhë. Ligi për gjuhën shqipe na e dim sa zbatohemi. A keni shku te noteri më frikë? Po, kemi patjetër një herë brenda vitit 3-4 herë do të lidhem noter shqiptar. Me gjas, a ju ka dhënë ndonjë dokument gjuhën shqipe noteri apo gjithsa në gjuhën maqedone? Sidomos vendet ku vendosen vulat, gjërat ato gjithë. Tash nuk kujtohet për momentin diçka më konkrete, s'du dal në pozitë që shpekuloj, mirë po të paktën tek vulat edhe tek ku vendosen dhënat personale senta janë gjuhën maqedone. Inshallah s'keni pas punë gjykat, po ka raste absurde në këtë vend, ku dy palët në gjykat, jo dhe unë për shembo, kemi aksident rrugor, shkojmë gjykat, gjykatën e tetovës, gjykatës është shqiptar, prokurori janë shqiptar, stafi janë me shumicë shqiptare, dy palët janë shqiptare, krejt procedura gjysore zhvillohet gjuhën maqedone. Po ka zyrtare me përkthim, me përkthys. Me përkthys nëse ka parë, nëse ka përkthys aty të gatshëm. Për përkthy. Këto janë pasojat këtë qeverisjes, kompromisave të BDI-s, si që thash, por, cili do qoftë vendimi gjykatës kushtetuese, gjykata kushtetuese duhet të ketë të qartë një gjë. Dyjusia është themeli kushtetutës. Gjuha shqipe është gjuhë zyrtare, nivel të barabart me maqedonishtën, përveç përsërit një kompromisin që dishëm që nuk hasët as kundin në botë, thotë maqedonishtja është me gjitha gjuhë zyrtare për diplomaci. Të që nuk e din me cilat shtete mund zhvillohet diplomaci në gjuhën maqedone, me sa kam informata zero, po aqë organizata ndërkombëtare, me gjithas funksionojnë gjuhën maqedone, po aqë një kompromis që e ka bërë BDI-a në atë kohë për t'i dhënë një supremaci gjuhës maqedone, ka që shia saj shqiptare. Kjo nuk prekë, gjuha shqipe është gjuhë zyrtare në shtetë, tash nëse gjykata kushtetuese nuk është e vendishme për përgjegjësinë e saj politike, ajo le të faturohet atyre kur ta nxjerrin vendimin, ata të shohim se ku do sjell ky vendim. Po dyjësia është vije kuqe.
në këtë vend, gjyqësia nuk preket, cili do vendim i gjykatës kushtetuese duhet ta ketë për bazë, më thonë, këtë çështje, dhe mos të futet në lojra që mund të kontribuojnë në tensionime të panevojshme të situatës. Besoj se edhe partnerët ndërkombëtare kanë të qartë se gjyqësia është vije kuqe, në cilat nuk guxon të shkelet, dhe uroj që antarët e gjykatës kushtetuese të thrasin mendjes, të jenë të vetëdijshëm për projecinë e tyre politike dhe të sjellin një vendim që është në frymën e rujtjes së bashkëtesës dhe paqes sociale në vend. Ta prejudikojmë skenarin më të keq të mundshëm, vendim që të jetë ndonjë gjuhës shqipe, si do të veproni si Po pjesë e spekulime. Kjo është në fushën e spekulimeve. Tash e dim se opinioni i Komisionit të Venecias që ka arë si pasoj e mbrojtjes së keqe që i ka bën Bujar Osmani atje kur ka marrë pjesë Komisionin e Venecias në plenum aty për ta mbrojtë këtë ligj. Prek disa çështje. Bujar Osmani pa thonë këto çështje do rregullohen me akte nënligjore. Nuk e kanë ndërmarrë asnjë hap në këtë drejtim. Natyrisht, si çdo gjë tjetër, janë disa çështje. Te kartmonedhat mund të kapen. Kartmonedhat ai kanë ngjuan shipe tash? Jo. Nuk janë. Mund kapet te procedura gjyqësore. As uniformat policinë nuk kanë ngjuan shipe, as shumë sende nuk janë, po mund kapen te çështja e procedurave gjyqësore. Cila procedurë gjyqësore e folëm arë zhvillohet në gjuhën shqipe sot? Asnjë, as kundi, hiç, as në teto, as në kumano, as strug, as në dipër. Mund kapën edhe te implikimet financiare, që është një kocinë e lojit vetë, një gjykatë nuk guxon më fut në so lojra, edhe te komunikimi verbal, që ishte një vretje po ashtu e Komisionit Venecia, midis përfaqësuesve të shtetit, shërbyesve civil, kjo është përsëri një kocinë e lojit vetë, se tash nuk mundet që kur në çdo vend, në çdo institucion, kur flasin mes vete, shërbyes civil, të sjellin secili përkthyesin me vete. Kjo është kocinë e lojit vetë. Po unë përsëri po e tham, jam i bindur që gjykata kushtetuese do jetë shumë e vendishme për rolin e vetë politik, sepse nga njëherë frima e kushtetutës është shumë më e rëndësishme të ruat se sa një ligj i cili nuk është zbatuar nga këta që janë larguar dhe dispozita të cilët po ashtu realisht nuk janë zbatuar. Duke marrë parasysh edhe debatin që e kisha me zotin Ademi këtu në studio, ngrita shumë çështje që do të ngrej me ju, mirëgjëse. Pak mund t'ju amnistoj në atë aspektin se jeni qeveri e re dhe presim çka do të bëni, mirë, po ndoshta në besë kjo dëshmi, kjo emision, ku do duhet t'ju kapim edhe juve mbas mbrapa. Sipas mendimit tim si gazetar, çështja është se të gjithë këto situata që krijohen procesin e vendit, në fakt vendin e që në bas në procesit e reintegruse, zhvillimin ekonomik, financiar, mirëqenjen e qytetarëve dhe kështu me radhë. Vleni si vlen, a ka strategji konkrete për në të ardhmen, çka do në ndërmerni që të paktën të betonizohen këto çështje cilat unë i quaj se janë të drejta themelore, elementare të njeriu, si gjua, si përfaqësimi i drejtë adekuat, punësimet edhe kështu me radhë. Çfarë strategjie konkrete keni për gjithë, do më thonë kështu, ta konkretizoj. Thatë se brenda një për gjitha këto tani që ndodhin janë pasojë ose rezultati politikave të gabuara 22 vjeçare të BDI-s. Ju si vlen tash jeni në qeveri, çfarë do të bëni? Çfarë keni strategji që si do të veproni që mos ndodhin, mos përsëriten këto edhe mbas 5 vjetëve, edhe mbas 10 vjetëve, edhe pas 15 vjetëve? Po më si kemi? Ne kemi edhe program të koalicionit vlen për zgjedhjet parlamentare, i cili është i qasëm online për dallim prej tjerëve, të cilët sapo kalojnë zgjedhjet i fusin offline edhe nuk u mundsojnë qytetarëve që t'i shohin premtimet që i kanë dhënë. Joni është online, është i qasëm për secilin, është një program shumë i mirë në cilin kam punuar edhe unë drejt për drejti me kolegë nga koalicioni vlen. Ne më veç kemi dhënë disa shenja të zbatimit, shumë të qarta të zbatimit të këti programi. Para dy jave kishim konferencen për 100 ditë në qeverisje, ku paraqitëm disa nga të arriturat tona kryesore, ku përmendën gjëra si krijimi i Akademisë Shqiptare të Shkencave dhe Artit, e cila më ka fillu të merë frymë dhe të veproj
fillimisht me përkraje bugjetore nga komunat, me cilat ullheqim si koalicion vlen, me idein që kjo të bëhet pjesë pastaj e institucioneve të shtetit. Keni lajmin po ashtu cilin mund të keni pa, edhe keni dëgju me gjas për investimin e 34.5 milion eurove në kampusin e Universitetit në Atërez, gjë që nuk ishte bëhet dërmin tani, nuk ishte gjasa të bëhet dërmin tani, edhe pse kërkesa ka qenë në tavolinën e ish ministrit të arsimit, a asë njëherë nuk e ka shqirtu kërkesën e Universitetit në Atërez, edhe pse e kishte bashkëpartijak ministrin e financëve, që janë një skandal i llojit vet. Po mënyra e tyre e funksionimit, edhe pse ishin edhe te kuleta, edhe te projektet, nuk ka qenë një logjik, një mënyrë funksionimi shqiptare. Nuk e di për kanë kanë punu, po ata e dinë me gjas për vete më mirë. Kemi çështjen e kazinove, kemi ka qenë një prej premtimeve kryesore, që është realisht një stërkeqje përveç në aspektin familjar që shërbëk shumë e rrallë, është edhe shpërlarë e parave e punë. Edhe këta kemi faktuna me opinionin nga Ministria Financave për interpretim autentik të ligjit për lojët refatit dhe mbylljen e tashmë disa kompanive ilegale të bigjozit online të hapura nga i që të avendës kërë ministri Krubi. Dua të ndërpres pakës këto. Në regull, keni konstatu, e din se e thoni, kam dashur ta parashtroj edhe në përpres konferenca këto pyetje, po ende nuk kam parë në një eksponent të vlenit që të mund ta parashtroj direkt, po u shfryzër asnjë. Kur theni kazinove të hapura online, po fokusohem te kjo çështje se është mendoj kancer për shoqërinë, për fëmijët tonë, kemi fëmijë të vegjël edhe tash në telefon fëmia ime mund të marrë këto kazino që është shkatrim për to. Okay, nëse janë konstatu këto hapje në të zesat, ti thonë kështu më popullore se në zes në formë rishkë ligjit. A priset që të ketë përgjegjësi për to se nëse nuk do të ketë përgjegjësi, atëherë bie që gjithçka ka qenë rregull dhe atëherë ndoshta në një ish funksionar i qeverisë të kaluar, për cilin ju e akuzoni se ka bërë shkelje, atëherë ai mund t'ju padisë për shpifje. Ashtu ajo. Jo, shumë shpejt procedura ka filluar, domethënë në organet e shtetit dhe është duke ndjekur kursin e vet. Është shumë shpejt do të shihni se do ketë përgjegjësi për këtë pjesë. Pa hyrë detaj. Për kazinot, për çfarë raste tjera mund të ketë përgjegjësi? Po tash normal, nuk dua të mirë informacione që mund të pengojnë procesin hetimet gjyqësor ose prezumimin e pafajësisë ta cënojmë. Natyrisht, ato janë parime bazë, parime po ashtu drejtat njerëzit, nuk duhet askujt të shkelet e drejta për prezumimin e fajësisë, dhe secili duhet të ketë të mundësinë të sqarohet për të bërë atë veta. Këto nuk du të hynë detaj, realisht, po paka shumë e dini edhe jo ku janë dyshimet matë mëdha për abuzime, se kur flasim për korupcion në nivellit larë, na e dim ku vjedhët, e dim ku nda tali, e dim kush e ka marë tali, sepse ka qenë bërës institucional aty, bon, fjallë kryesisht për ato projekte që kanë shumë të ardhura, projektet infrastrukturore, autostrada për Kosovë kushton 20 milion në kilometër, që është 3-4 fishi i çmimit në Gjermani. Dikush aty duhet të mos jarru sepse ka shku çmimi deri në atë nivel. Kemi po kishte se aty më ka pas shumë ura, shumë tunele që nëse që ska Kosovë, po ma nuk ka ndonjë ura ka edhe në jug Gjermanisë, edhe në Austri, edhe në Zvicër që janë vende shumë më malore se ky rajon i joni i Karadakut Shkupe që realisht është kogja relief i ulët është ka dyshime që kanë fillu të faktohen edhe po faktohen çdo ditë për abuzime me parcela. Janë blej parcelat si tokë bujësore me çmim për toke, e kanë kalu trasejnë autostradës së rejtë koridorit 8 në për ato parcela, edhe kanë bo, më dhonë, miliona në shtë. Shme, puna ime është nxjerë informacione, jo t'ja është sa të mund të ruësh, mirë po. Flitet shumë se ka funksionerët pushtetit të kaluar që kanë ble parcela dhe kanë bërë. Sigurisht. Ka informacion, a është ndryshu edhe traseja autostradës, dhe më thonë, blac, shkup me qëllim për të kaluar të ato parcela? Pa, spekulime për këtë pjesë, se nuk jam i fuqës, ka Ministër Transportit, ka ndërmarjet rrugve. Po, ta shë flasim, do shënë qeveri, logika, diskutoni, përëndaj. Logika ime, më thotë se nuk ke arsye të blesh parcela nëse nuk e ke në një logikë ekonomike mrapa, nuk blejet, nuk qohet kërkushme me dy palmen, me blej parcel ku kam i kalu autostrada për mesi, përveç nëse e ka një qëllim. Janë bon këto lojra, edhim, gjithë kanë rajon, janë bon, edhim se blejet 4-5 euro 4 ori si tokë bujësore. Edhe i shitet shtetit. Edhe i shitet shtetit, pas ta i fakturohet se ti vendos ku shkon traseja, edhe ti e ke siguru, më thonë që ajo tokë mbi cilën do të kaloj autostrada, është e jotja, pronë e jotja,
pastaj me ekspropriime me eksilon, dim si bën idiotat. Do t'i kthehemi, mos dalim shumë prej temës për asaj që unisëm. Ju i përmendët projektet ose strategjitë që i keni që të qëndrojnë edhe në programin e Vlenit, mirë po, sa i përket çështjeve për cilat janë aktuale, për cilat thua se mund të destabilizojnë edhe vendin, për cilat mund të ketë edhe protesta, paktën si që paralajmëron fronti, BDI-a, opozita, e kështu me radhë, a mendoni se do të keni kapacitet, po edhe mundësi, edhe hapësirë që të mund të betonizojnë të gjëra unë, për çështjen e betonizimit, po e përdor këtë terminologji, u hangrëm pak më gjatë edhe me zotin Ademik. A mund betonizohet periudhën ndërsa ju jeni qeveri si Vlen, kuptohet, që çështja e gjuhës shqipe, përfaqësimi drejt adekuate këto, mos të jenë më tema diskutimi, po themi pas një, jo 20 vjetë, po mbas një 10 vjetë, kur edhe fëmijët e mi edhe tu janë aty lart e poshtë një mosh, mos të merren me këtë punë. Po, edhe atë duhet ta synojmë realisht. Si, a keni një plan konkret, ose si e shihni se mund të zgjidhni këtë? Këtë duhet ta dëgjojnë qytetarët. Po, këtë pjesë unë e thash, te puna e përfaqësimit drejt adekuat do ketë ligj. Për përfaqësim drejt dhe adekuat dhe do intervenohet në ato lidhje tjera që ndërlidhen me administratën publike ku ka nevojë të ndërhyjet. Për çështën e gjuhës, e thash, gjuha shqipe është zyrtare me kushtetutë, kjo nuk zhbohet. Këto problemi është e zbatimi. Përmenda shumë raste, diskutum raste si notera, tekuta dikata, si do i betonizojmë, si do i betonizojmë, a mundet me ligja, do punonim me projekt ligja, po jo ma duhet të investohet, duhet të investohet, problemi që kemi probleme me parkthysna, gjithka, se këta, nëmonë, nuk kanë angazhu, kemi agjenci për zbatimin e gjuhës shqipe, e ligjit për gjuhët, në fakt, e cila nuk ka kuadro, kemi ministri, në çdo ministri, çdo institucion, ka munges të theksume të përkthysve. Fakti që këto prekën e dokumentave që i dorëzova, kishte nëjse si paske marrë disa këtë që janë, ka skandalet lojët që ministrat BDI-së kanë dorëzu letra, dokumente zyrtare, projekt ligjeve të mëgjuhën Macedone. A të anështë për shkak të munges përkthysve, apo mungesës kohës, po kjo të regonë se sa, më thonë, kur vetë ministri, që anështë barë si maj lartë një funksionin në shtetë, nuk e zbaton gjuhën e vetë, ty që ka pratë tjetër? Që ka pratë tjetër? Këtu do është problemit e zbatimi, është problemit e investimi në resursëve financiare, për të siguru që kemi kapacitetet mjaftueshme për këtë. Nuk është pagës, nuk është pagës si edhe vullnetit politik. Po, nuk është pagës si e palogjikshme të flasim se nuk kemi resurse, nuk kemi kuadra, nga ana tjetër kemi një administratë të mbi ngarkuar. Tash ti jeni, bile si spontanishe dolim në tema ku edhe jeni, tash se ka pa për qeverise, zëmendës kryeministër për qeverisit mi. Me siguri, keni arrit bani dhe një analizë. Kemi administratë të mbi ngarkuar, sigurisht. Nga ana tjetër, kemi munges të resurseve të kuadrave. Po sigurisht, mon, problemi me administratën tonë, në e dinë cilë ashtë, është politizimi, i skajshëm. Tonë, BDI e ka përdor administratën si trup votus, si makineri votimi, duke i mbajt njerëzë dhe ka qenë mjaft aktuale këto dit, me kontrata, me afat saktuar, për vite, me radhë, dekada me radhë, është ka pas rrasit 80 vjet, 8 deri në 10 vjet, njerëzit kanë punu, kanë vepru, kanë shku çdo ditë bun me kontrat, me afat saktum, për t'ju mundësu këtyre, që t'i shantazhojnë ata në momentin që ka pas afate zgjedhore. Fatkeqësisht ka edhe shumë njerëz që kanë qenë të punësuar në administratë, për mes sekretariatit, për zbatimin e marrëveshjesore dhe mekanizme tjera, të cilët as nuk kanë qenë fare në punë, po disa prej tyre nuk janë fare në vend. Ka njerëz BDI-së që, aktivistë të BDI-së që marrin rroga duke jetu e punu në Gjermani. Edhe këta duhet ta themi. Edhe kjo, domethënë kjo praktikë më do të ndalet. Si do të ndalni këtë praktikë? Po kjo ka filluar ndalet, edhe shumë. Jo, do të informojmë qytetarët. Fakt si mendoni edhe a keni bënë një analizë që tash ti po e bisedojmë se unë kuptoj që u bën ndoshta 110-15 ditë që jeni në qeveri gati më pak se 4 muaj, po a ka një strategji që të paktën ato resurse që janë mbrenda, që qoftë janë me kontrata, pa kontrata, me vendime, pa vendime, të mund të gjinden, në punë të fakt të shfrytëzojnë kapacitetet e tyre për sektorin, për sferën që e kanë që të mund shfrytëzojnë. Këtë, dhe kemi fillu të bëjmë këtë, ishin ato njërës programi KPS-ës i thirë taj, që ishte paraprakisht të zëvendës kryeministri Grubi, nëmbi 200 njerës të pasistematizuar. Mirë një paga duke ndajtë në shpi. Ne i kemi shpërnda të njerës. Pre njaft e para të qeverisje son, ka pas propozim në qeveri, cili ka kalua dhe ka organizu shpërndarjen e aty në njerësve në për institucionet vendit, si nivellin qëndror, ashtu dhe nivellin lokal, dhe sistematizimin e tyre në vendet të punës. Sepse njerës nuk ashtë normale,
në asnjë vend normal, pa as më pak një vend që synon të bëhet pjesë e Bashkimit Evropian, që të marrësh rrogë duke ndenjë në shtëpi për vite me radhë. Kjo nuk është edhe e drejtë për shqiptarin që është në atë pozitë, se aty nuk i jepet as mundësia për të aftësuar, për të zhvilluar profesionalisht, edhe realisht ajo është si formë ndihme sociale. Ndihme sociale me qëllim të krijimit një ushtrie partijake për qëllime elektoralistike. Kjo ka qenë logjika. Merë rrogën mos u mejan punë. Vetë kjo i konvenon tash për të thonë të vërtetën, edhe disa elementeve tjera, që shqiptarët punu të paguen për të ndejtë në shtëpi, dhe mos bën pengesë nëpër institucionet. Kjo është skandal i llojit vet, të cilën përsëri e ka mundsuar BDI-ja, pas praktik të cilën e kemi ndalur qysh me fillim të qeverisë që son, njerëzit janë shpërndarë nëpër institucione, po krijohen vendet e punës dhe janë kriju vendet e punës për ata njerëz të cilët kanë qenë në kuadër të atij mekanizmi dhe do u jepet mundësia të dëshmohen, të zhvillohen dhe të bëjnë punë të dobishme për shtetin, për shqiptarët, për çdo qytetar të këtij vendi. Edhe natyrisht nuk do të tolerohet më qasja ku nuk del me në punës. Kur merr rrugë duhet të jesh në vend punës, të japësh atë kontributin që duhet të japësh për institucionin në të cilin punon. Po në tjetër do të krijojmë mundësi njerëzve të zhvillohen karrierë, të përkrahim të avancon, mos ngjelin shqiptarë, si që ka ndodhe im tani 20 vite, po më latë së rabot një ka që shqithojnë gjullë Macedone, ka rast e njerës dalje e kanë mëri moshën e pensionit, pozicionit e ka ende bashkëpunëtor i ri. Jo, plot tilë, që ka 55-60 vjetë, është bashkëpunëtor i ri, di institucion dikun ku manova për shkëpunë. Dikun pak para pensionit. Këto janë gjëra që, me të vërtet janë shqetësuse, nëse shojmë në fat gjatë se ku do me ndrimin si shoshri, si komp, si shqiptarë dhe kështu më ratë. Besoj që im shtelluam më shumë tema se sa që unë e kështë planifikuar dhe besoj që ndjeni mirë. Po, dua të aja, si gjithë misafirve edhe juve atë hafsiren për në fund, një porosi për gjithë ato që në ndjekin, një mesaj se si Arben Fetaj, si zëvendës krye ministri për qeverisit mirë, ishe punët, por edhe mesajnë që duhet të amarin qytetarët nga në jërë. Mesajë im është ky. Ne jemi tash pak për te 100 ditë qeverisje. Kemi bo shumë punë mira. Kemi raportu për ato punë edhe po raportu në baza ditore, se cili prej nesh veç e veç si ministra, edhe para dyjave, si që thash, si vlen. Përpjekjet e bashkimit demokratik për integrim, për të tensionu situata, qëllimshëm, kemi pas rastin e presidentës Osmani, rastin e ishë shtarit të që këtë blerimit, kemi rastin tash me ligjin për këtë balanse, ligjin për gjuhën Shqipe, fake news në baza ditore për të minuar faktikisht punën tonë, për është në regullë, kure banë si opozit, atë punë e kanë, po në mënyrë disi jo njerëzore, jo burnore, sjellje e tyre qyçare, ku mundohen të na e veshin neve dështimin e tyre për 22 vite me radhë, kur ne i sanojmë punët që ata nuk i kanë bënë dhe nisim shumë projekte të reja që asë su kanë radhë mendo një arse mund bënë atyre, unë kam bindjen dhe jam i sigurt se edhe për kundër këtyre përpjekjeve destabilizuese të tyre realisht, ne do i dalim zot programit tonë, do bëjmë shumë punë të mira në vazhdim në dobi të shtetit, të shqiptarve dhe të çdo qytetarit të këtij vendi. Jam i bindur po ashtu se fronti evropian po zhbohet, e keni pasur si një më veç më zyrtarisht është larguar. Ditëve në vazhdim do shohim edhe tjerë që do largohen, ditëve në vazhdim do shohim që po më ditë parashtroj pyetje tjera. Kërcënimet e tyre vetë kryej këtë ide, kërcënimet e tyre me protesta nuk do materializohen sepse askush nuk ka motiv për dalë në rrugë për të mbrojtur milionat që këta i kanë bërë për 22 vite këtë qeverisje. 22 vite hajnike që kanë bërë këta nëmën shqiptarëve, nuk ka shqiptar që dalë në rrugë sot për të mbrojtur milionat e tyre. Zoti Sela, pak dy orë para se të fillojmë inzhizimin e këtij emisioni, bëri thirrje që duhet, ato e thanë edhe në konferencen ose në aktivitetin e posaçëm që e kishte fronti për 100 ditë e juaj si qeveri, që të bashkohen rreth frontit për të mbrojtur interesat kombëtare. A duhet bashkohen partitë politike shqiptare në këto raste apo
A kemi ashtu situata kur duhet apo ja? Ne, ish kryetari... Sa më shkurt, sa më qartë. Ish kryetari im, Ziadini, në vend se të bashkohet në rreth projektit që e ka mbrojt për vite me radhë, që ishte dërgimi BDI-s në pozitë dhe, si thoshtaj, fundi monizmit, kështu po më duke të thoshtë, duhet të japim fund monizmit të shqiptarët, ai e shiti të ratë projekt, u dorzu të Alia Meti dhe të BDI për arsyet që ai din, dhe besoj është totalisht i delegitimuar dhe asesi nuk është në pozitë i bëjthirje kujtë do qoftë të bashkohet me të dhe me Alia Metin. Ai, fatkecisht, është dashtë të jetë bashkë me neve për ta bërë atë për cilën ka qëndru edhe ka zhvillu betej politike për vite me radhë, unë s'ja sjaroj vetit dhe nuk e kuptoj se si ka devijuar deri në atë mos, ku tani mbron atë që është e pambrojshme atë që e ka sulmuar pa hyrë në detaje, sepse nuk du të personalizoj çështjen, i dim deklaratët e tij politike, atë të cilën e ka kritikuar dhe e ka është distancuar për vite me radhë. Edhe një pyetje që ja parashtrova dhe disela të parashtroj edhe juve, a se normal të thirrja atyre është t'i bashkohen e frontit, ju mund bëni thirrje që t'i bashkohen Vlenit, fakt po e bëni. Po e bëni. Cilit? Fronti t'i bashkohet Vlenit. Fronti ju bën ju thirrje që t'i bashkohen i frontit. Mirë po. Thirrje në bashkohen aty. Dakor, po si sa bashkohen për një pjesë të frontit. Po. Ata kanë thonë bashkohuni kundër BDI-s, ne jemi bashku kundër BDI-s. BDI është në opozit. A duhet ndonjëherë shqiptarët në Maqedoni këtu ku jetojmë ne, ti ekin bluzat partijake dhe nëse duhet bashkojnë pa e mbajt anën e njerit ose anën e tjetër. Jo, unë besoj që është shumë gabim, dhe më thënë kjo... Jo, dhe më thënë, nuk e tja ma kuptoj dhe idejën e pytjes, dhe më thënë, s'ka nëvej, jetë në pytje e parashtrova dhe zotit edhe zotit sila, s'ka nëvej të mbani as bluzën e Vlenit, as bluzën e Flotit, por flasim nëse ka nevoj edhe kur duhet bisedo. Po, natyrisht, në projekte strategike, si që ishte antarësimi vendit në NATO, si që është antarësimi i vendit në Bashkimin Evropian. Aty kemi konsensus si parti shqiptar, unë nuk besoj që ka sot një deputet shqiptar që mund mos votoj për hyrje për antarësimi në Bashkimin Evropian. Një si që ne pa kushte kemi përkra procesin ndryshimin e kushtetutës për futjen e vendit në NATO. Në çështje strategjike kemi konsensus nacional. Pastaj në politik dhe menaxhim në baza ditore të shtetit, unë besoj që na është shëndosh të ketë rotacion politik, jo rastësisht në shumë vende ku njerëzit janë më zhvilluar dhe më të mençur se ne, siç e thatë ju, SBA e kështu me radhë, kufizohen mandatet e presidentëve dhe bartëve të funksionëve dy mandate, vetëm të ne, harroj Rusinë dhe Belarusinë, ka pas rast ku një udhëhec ka qenë pozicion 22 vite me radhë. Jemi rasti i vetëm, nuk ka asnjë përvojë tjetër në tër rajonin evropian përveç Rusisë dhe Belarusisë ku ka ndodhur ku ka pas një pushtet kaq afatgjatë. Rotacioni politik ka ndodhë, shumë mirë që ka ndodhë, tash duhet të lihet hapsirë që të punohet, të ecet për para, opozita leta ambientohet me rolin e vetë opozitar, leta ban punën e vetë konstruktive, leta propozon zgjidhje në vend se të ban përpjekje destabilizuese, sepse nuk do funksionojnë, nuk po funksionon as njëra dhe nuk do funksionojnë as tira të tyre për proteza, si që thash nuk ka shqiptar ditë sotit që del në rrugë për të mbrojt milionat e njerëzve të BDI-s. Zotëta, unë falenderoj shumë për kohën, për bisedën, besoj që ambienti ishte i mirë dhe kishin bisedë konstruktive, ta shumë ashtu. Shumë e këndshme, edhe uroj që të shihemi përsëri, shumë shpesh dhe të vazhdojmë. Kemi shumë tema për të biseduar bashkë, po do t'ju lëm edhe pak hapësirë, sepse qeverisja e mirë është me vërtet njëra për shtyllave kryesore të një sistemi që ndosh shtetëror. Mirë, po do t'ju lëm edhe pak hapësirë dhe shpresoj që të jemi këtu dhe do t'i përplasim ato mendimet ose faktet për gjëra ndryshme. Faleminderit edhe një herë dhe uroj që të jemi së shpejti. Faleminderit. Kënaqësi. Shikues të nderuar, ishte ky pik podcasti i radhës me zëvendës kryeministrin për qeverisje të mirë zotin Arben Fetaj. Bashkë do shihemi në emisionin e radhës.